Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Më qenë se jemi në fund të muajit të bekuar, ditët e fundit për i numrojmë, duam që sa më shumë që japim e të bëjmë dua që furnizojmë me njohuri, me dituri. Prandaj, kudo që t'jeni, kudo që për nëndiqni, pranoni për shëndetjet tona, Es-Selamu alejkum vë rahmetullah. Edhe nikosisht atyne të cilve janë alergjik ndaj kësaj fjale, Es-Selamu alejkum vë rahmetullah, ju kërkoj falje duke i sugjeru, mos në ofendoni, mos në shani. Mëse përlyni gojen gjuhën e juj, duke në ofendu e neve, jo pëse përfol një arabisht, jo si një arab, jo ju arabijes, jo jini tisisit, jo jini tësiris, jo unë jam që ti vendit prej ku përfoli, prandaj mëse i përlyni gjuhët e juja me kësofar, mëse të regoni kulturën e ndytë, se ne jemi njerëz, nuk jemi kafsh, jemi të shkolluam, jemi inshallah të ndëruam, edhe i respektojmë të gjithëve, e kreta ata të cilët i folë kësi fjale dhe po na shkruni kësi fjale të ndyta dhe ofendime, bëjmë duan këtë muaj të bekuar të Ramazanit, Allah ju dhëzoft dhe Allah ju falë të ato gabime, edhe njeve ne i falë të gabimet tona edhe juve. Andaj, selamu alejkum, kur të themi, dini se është një fjalë e Allahut kjo, fjalë e Allahut prej Kur'anit famlart, për shëndetja e kretë muslimanve. Es-Selamu alejkum, paqe Allahut qoftë për ju. E sot për sot, vlezër dhe motra, kudo që për në ndëgjoni, shumë ka nevoj bota për paqe, për selamet, për shpëtim. Shumë ka nevoj. Pse? E pëshifni sa vlavrasjet, sa vdekjet, sa arrogancat në përbot, sa baruti, sa pregatitjet për me kallë luftën e tretë botënore, sa armatimi. Të më thonë, sot mas shumë ti sot për sot më duket që ka nevoj bota për paqë. Andaj, nuk është turp kjo me ju thonë fare, Es-Selamu alejkum vë rahmetullahi vë bërekatuhu. Paqe Allahut qoftë për ju, dhe mshira e ti qoftë për ju, dhe begatia qoftë për ju, fjallë të mëdhaja të mira. Hajtë ti ma thuj në gjermanisht një anë që si fjallë, ose anglisht, ose italisht, hajtë ma thuj. Reguloni fjallë që po ta pranoj, edhe pse nuk është në gjuhën time, po nuk e ke. Kjo përshëndetje është e mbarë njerëzimit, andaj Allahu këtë përshëndetje, edhe ai ka Allahu i përshëndet gjenetlit, edhe me lekt e përshëndetin gjenetlit me këtë përshëndetje, selamun alejkum, tibtum, fedhuluha, aminin. Allahu na shpëtoft nga çdo e lik dhe nga çdo e keqe. Herën e fundit, ju kam të regu pak, musliman lëku feja nuk kon vetëm në xhami. Shikoni, a keni vrejt muslimant në për xhami, sa shkojnë në haxhëllëk, shkojnë në haxhëllëk, tash kjo pandemia pak që i ka ndalë, se në haxhëllëk shkojnë 2 milion, 2 milion e gjysë, mi avlon rrugët qelë, mi udhon vizë, shkojnë edhe shumë ma shumë, për nuk lejohët, sepse kapaciteti ati vendit qaqë zen vendi ma shumë, së në zene i tokë. Shkojnë haxhëllëka, gjerojnë në qabën, umre, a morren atë s'hiqen, gënjeshtë atë s'hiqen, harami nuk hiqet, alkoholi nuk hiqet. A shef sa të lashe, a ma musliman, musliman po, nuk ma është musliman leki ti pëse ke shkuar në qabë, musliman leki. Musliman leki, tha, kemi ju kemi të regua, musliman leki është në gjdo vend punës dush me konë musliman. Për ndaj, merni gjonat si ka hije, apo i kryni obligimet ndaj Allahut. Një, ndaj familjes, dy, ndaj popullit, tre,
ndaj vatanit, 4. Njeri u ka, a din sa pika, sa mësimet mëdha ka në fejë. Pse? Sepse feja unë plan program i jetës, katalogu për këtë jetë është feja. Allahu e ka pregatit prej anës ti, prej maduris ti, absolute, që tjetë rahatia e njerëzimit në këtë botë me këtë plan program. Andaj, e lufton çdo të keqe, e lufton çdo të ligë, e lavdron çdo të mirë. Shikon këtë mujtë bekuar që ka për ju përësiti. Vetëm dy fjalë. Ajeti nga Kurani famlart. Kulu minat tajibati u amelu saliha. Hani prej gjereve të mira dhe veproni veprat mira. Mërë këtë formulë. E sot pak dhe të folim për disa pika shumë të dobishme. Në vijet shkurta, masi që është Ramazan, edhe aditën e natën, edhe kretë familja e ndëgjoni që të kanë dobi të gjithë. Emrani e në fan, kule insan. Dy gjera kanë dobi të gjithë njerëzimi. Dy gjera. Husnë l'khuluk, ose mahatë në nefse. Moralin me postë mirë, edhe shpirtin e gjerë. Kërë morali i mirë, prej ati që e ka moralin, edukatën, etikën e mirë, a ka shërë dikush, a ka të keqë prej dikush prej ti. E dyta, se ma hatën nefsë, që është zemër gjanë, shpirtin e matë që thotë populli. A i shpirti qarë që sa ka falë zoti është, nëse kemi pa, a më populli edhe pse, falen, i urtë, i ndershëm, fisnikë. Emrani Erfaan, shën e kulli shakhs. Kurse dy gjera, ingrisin gradën gjdo përsoni. E para, ta ngrit gradën, e të vadoa, modestia. Edhe e dyta, t'ju krysh, t'ju shërbesh njerëzimit për nevojat që kanë. Edhe modest, një, edhe t'ju shërbesh njerëzimit për nevojat që kanë. E treta, emrani i dfaan il bela, dy gjera belan e largojnë, telashen, fatkeqësin e largojnë dy gjera. E për këto, kur folim për fatkeqësin edhe qka e largojnë fatkeqësin, ma shumë e kanë dëshirë dëgjusit tanë apo shikusit tanë, pse? Që mës të ketë belan shtëpi, e mës këtë belan familje, telashe, fatkeqësi. E para që e largon fatkeqësin është sadaka, lëmosha. Edhe e dyta, siletur rahim, lidhja farefisnore, që ta për të cilin kemi folë shumë herë, lidhnu me farefisnin. Andaj për ju thomë, se ta që jemi duke bojnë këtë inqizim, këtë ligjerat, prej një balkan dvogë le kam qëtu, 2 metra gjysë me 2 metra gjysë në shpiteme, prej që ti Balkanit vogël, ku jemi tash, për ju thamë, siletur rahim, lidhja farefisnore, qka për ju përësiti, i kemi edhe një javë deri në fund të Ramazanit, pra, që to 4-5 ditë 6 sala kanë metë, lidhnu me farefisnin, me sadak qysh, thire niftar, shko niftar, blie një kokë hurme, qoja një kilë hurme, thire dajen, halën, tezen, agjen, lidhën e farefisnin e juj, Allahu ju ndimoft. E kanë pyyt një djetar, njerit meqëm, kanë pyyt, kush është i shkret? A di na kur thëjmë, dikush, kur s'ka, dikush s'posedon, kur gjo thëjmë, ej bre i shkreti, s'kish kur gjo, i shkreti. Arab që i thëjmë, shkretit, muflis. E këshin pyet një djetar, kush është muflis, kush është i shkreti? Këthon i shkreti, tre persona jenë të shkret. Tre vetë jenë të shkret. Ma i shkret, ka thonë, është qeni. Qka i shkret? E zenë gjahun, ja jebë zëtë njësë, si jetë gjahë. I dyti, është i shkret, tamaqari. Fiton, këpraci. Fiton, punon, fiton, kur se hargjën, vetëm e ruën, tjetër kush e hanë. Nuk je pas zëqat, asë sëdak, asë vitër, asë ndihma, asë vetë, nuk është që e cikahi, e veç e grubullon, edhe kjo është i shkret.
Dhe i treti, kush është i shkret, ai që i mërë që i folë për tjerët keq. El mugtabi, thejnë arabqe. Ai që i barë fjalë, ose folë keq për ta. Po kjo që ai që i barë fjalë, ai është postari dreqit, ai që i barë në të fjalët, ajo postari dreqit, postari shejtanit, postieri dreqit. Kurse kjo që i folë për tjerët keq, është mugtabi, thejnë gjuhën arabe. Qëfar i flesi, qëfar i shkreti është kjo? Këto i marë të tjerët për gojë, të folë për tjerët, ata e marin se vapin, se këja u marë gjunahët, e këja ngarkohët me gjunahët. Këta janë tre të cilët janë të shkretë. E këshin pyt një djetari, këshin thonë, edhe kjo në shumë është më rëndësit madhe. Kanë eduar ma shumë, kanë eduash ma shumë. A vlaun tantë, a shokun tantë. Manën mend mirë se kretë kini vlazër edhe shokë. Kanë eduash ma shumë ti. A vlaun tantë, a shokun tantë. Mirë më përgjigja ka qenë shumë e mirë. Tha eduë vlaun ma shumë nësa është shoku im. Eduë vlaun nësa është shoku im. Ma shumë. Ama edhe e duhe shokun tim nësa është si vlajin. Që ka farë fjallë të urë? Dy fjallë shkurtën, thjeshta. E duhe vlajin tam nësa është shoku im. Edhe e duhe shokun tim nësa është vlajin. Allah ja u qoftë dashurin vlazërnive në mezveti. Për me formua një personalitet, me kënë një personaj e ngritur ti, duhet me i pas 4 pika. Manin mentë muslimani që nështë ta. Edhe matë një mirë, krahasoni gjërat mirë. E para, mos ndryshoh vetin për me i knaqë të tjerët. Mëse ndrysho vetin për miknaqët e tjerët. Rëjaj që je. E dyta, mëse ngjyros vetin me ngjyrat ndryshme për mi u pëlqyjt e tjerëve. Sa ato ngjyrat dikura hiqen, dalisht tjetër send. Dy. E treta, mos e ndro vetin për shkak se këtë dështuë me dhe një akcion, me dhe një punë, me një diçka. Dështon njerëju. Njerëju dështon ka një herë në shkollim, dështon në ekonomi, në tregti, dështime ka në shumë fusha, dështon. Mos e ndro vetin pse këtë dështuë. Prap që ndro, personazhe fort. Dhe e katërta, mos u bën mendje madh, mos u bën mendje madh nëse ke pas sukses në dënjë punë. Ke pas sukses, ka arrit sukses. Zoti sprovon, në dunjë sprovohesh me vlate, me pasuri, me sprovohesh me smuje, me çka nuk sprovohesh. Prandaj po thot, mos u bën mendje madh për shkak të dënjë arritjes për të një rezultati. Në vazhdim, njerëzit thënë një fjalë popullore këtë kanal, birat e gardhit dhe fjalët e popullit nuk nalen. Së mëshë më mshelë fjalët e popullit, a mund të mshelësh të mbyllësh fjalët e popullit ti? Aqë sa mbyllën birat e gardhit, gardhit që e bëhat, rreth e rrotull shtëpijave, apo ku i kanë bërë për para. Ato ndështë ta mbyllën, po fjale urtë është kjo. Pra ndaj, thëtë kjo që i ka shkru këte, po thëtë, peshku, që e mban gojën mshelë, peshku që e mban gojën mshelë, asë njëherë gjuhetari së në kapën. Pse gojën mshelë, s'ka ku një ashtin,
grepin. Edhe ti, mës fol fjalë pa lidhje, fjalë pa kontrolu, fjalë pa kontrolu, e që tani të tjerët, ty e të marin fjalët që ke fol keq, e i pa, i ke pa kontrolua, për fjalë të onë të marin, edhe të gjujt me ofendime. Dhe për fund të kësaj fjalës, njështë dashurinë e dynjohës të gjithë e kemi, se dynjohëja është qështu, po njerë ju me moshë fillon mi kuptu gjërat, pak ma gjone, pak ma gjone, kështu më radhë. Mësu mashtronin korupcion, mësu mashtronin rrëshfet, të keni kujdes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, dy organet e trupit juaj, organi gjenital edhe organi gojës, po që se ju shpeton nga harami, miri keni punët. Fitoni do të keni të garantuar gjenetin. Prandaj, mësu mashtroni në pasuri, mësu mashtroni në rishvet, mësu mashtroni në korupcion e kështu më radhë, sepse dynjoja mashtruse është. Kishin qenë dy shok edhe kanë dalë, po shohin palate, a i njani shumë i dhonën mas dynjohës, ku ky far shpi, a i far palat, ky qfar hotel, ky kështu, ky kanë, si cili të e thonë kështu. E për thët ky tjetri, ku ishim bre vlana kër ndonë gjithë të pasuri, ku kem na, ku ishim na gjithë kjo pasuri që qenë kanë dalë në botë. A i meqëmi për thët, e jam e mu. E mori edhe që e në spital, kër i pa i të smundit, e tha, ku ishim na, kër i nda gjithë këto viruse, gjithë këto smuje, neve s'na kanë kap. Në më thonë, me ndohu pakës, jo veç ku ish pasunia, që se kije, jo, po falendero Allahun, të tjerit jenë smund, e ti e ish nash. E thot, a pëshe këta të smundit, e na të shnësh, ku ishte kje smuje, kjo virus, gjithë të loj smundje, e na jemi të shëndësh. E lusim Allahun Gjellëshanu o vlazën dhe motra, vëllahi mundoni për me bo mira, mundoni me punu mirë, e lusim Allahin të ne e pranoj agjerimin, ne e pranoj sadakan, vitrit, zeqatin, ne e pranoj iftaret, të i pranoj lutjet tona në këtë mujtë bekum, të i pranoj të gjitha veprat e mira, për fund të lusë Allahun subhanahu wa ta'ala, Allahi ne i falë të gabimet që i kemi bo gjatë këti muaj, Allahumma arhamna fe inneke bina rahim, Allahi na mshiroft, Allahi na sheroft, Allahi na udhzoft, edhe Allahu na furnizoft. Jemi në muaj e bekuar edhe pak dit, të këti vitit, inshallah bëjmë veprat mira dhe vazhdojmë rrugën Allahut subhanahu wa ta'ala. Për fund ju përshëndesim edhe njëherë, kudo që t'jeni, Es-Selamu alejkum, wa rahmetullahi wa barakatuh.